Skandali princit Harry në Alpet Zviceriane, media britanike zbar detaje tronditse, kaloi natën me vajzën 8 vite më të re e detyroi të firmoste marrëveshjen për të. Tabloidi britanik The Sun ka zbuluar së fundmi një episod të së kaluarës së princit Harry kur ky i fundit kishte vepruar në mënyrë të turpshme gjatë një fundjave në një resort për ski. Një ish miki dukës së Sussex e akuzoi atë për munges respekti ndaj femrave pasi princi në ato kohë 27 vjeçar kishte kaluar natën me një vajzë britanike 8 vite më të re se ai. Sipas tij më vonë u zbulua se Harry kërkoi asaj të firmoste një marrëveshje e cila do ta ndalonte adoleshenten të fliste mbi takimin e tyre duke ruajtur fshehtësinë e tij. Gjithçka ka ndodhur kur princi ka vizituar një klub nate në Alpet Zviceriane, kur Harry, i cili ishte së bashku me disa miq, mësohet se ka bërë disa shaka të konsideruara të papërshtatshme vajzës 19 vjeçare.